Rreth 30,000 protestues kanë paralizuar me grevën e tyre kryeqytetin grek Athinë. Greva ishte një protestë e re kundër planeve për reformimin e pensioneve të paraqitur nga qeveria greke. Në këto plane përfshihet mes të tjerash edhe rritja e moshës së daljes në pension në 65 vjeç. Një përfaqësues i punëtorëve grekë quajti dialogun me qeverinë një mashtrim. Duhet të vazhdoj lufta për fondet e sigurimeve shoqërore për të gjithë punëtorët dhe emigrantët, tha ai. Autobuzët, taksitë dhe metroja e Athinës nuk ka funksionuar. Edhe televizioni shtetëror ndërpreu transmetimet. Stacionet e radiove transmetuan vetëm muzikë, si dhe mesazhet e incizuara nga gazetarët anëtarë të sindikatave, të cilët shpjegonin arsyet e grevës. Zyrat qeveritare, shkollat, bankat, spitalet dhe gazetat gjithashtu u mbyllën. Shoqëria Ajrore Olimpik tha se do të kryente vetëm nga një fluturim për çdo destinacion. Tragedet mbeten në përporte. Greva e sotme ishte e dyta më e madhe në më pak se një muaj. Greva e 26 prillit bëri që 150,000 njerëz të dalin në rrugë dhe detyroi qeverinë greke të ngrinte planet dhe të fillonte dialogun. Ndërkohë, opozita politike greke po përfiton. Për herë të parë në sondazhet të opinionit publik, lideri i opozitës Kostas Karamanlis është në të njëjtin nivel me kryeministrin aktual grek Kostas Tsimitis.